Problemi është që i ka futur Rama në këtë konkurencë të hedhjes kockave. Dhe pastaj, kur një nga qendë që nuk naqet me kockën fillon dhe le, Rama i thot ti e qen kazan. Në këtë teatr po marim pjesë. Vetëm një fjali. Jo, thuaj edhe disa. Unë mendoj që modeli i madh dhe modeli i vogël është i njëjti. Nëse ne kemi modeli i madh dhe modeli i vogël është i njëjti, i gjithë gjë. Cilësisht. Metafora e qenëve me kockën, imagjino, po të shtrihej tek gazetarët pronar. Më duket po e njëjta gjë. Nëse do i gjykojmë, nëse do i gjykojmë kështu, domethënë mund të njëjtin ligjësim mund të diskutojmë që për pronarët e mëdhenj që kanë këtë interes, do gjykojmë dhe kemi pronarët e rinj. Ja më ti je shembulli, Çili, ti je shembulli, sepse kur vendose ti shërbesh Edi Ramës, hoqë dhe Artur Zhein që e kishe mbajtur për 5 vjet, dhe Alfred Lelën se ishin kundër Edi Ramës. Dhe ata një media tjetër do bëni se s'kishin, nuk kishin rrugë tjetër. Nuk është që ne kam seriuar atë debat. Nuk ke rrugë tjetër pra. Ta bëjmë. Mos bëjmë debatin tim, sepse është idiotë ta bëjmë. Jo. Përse e bën ti, përse e bëj unë? Zoti bazë këtë gjëta. Me ju përfshin edhe ju aty. Pronar të kanale të tjera dhe pronar të vendit. Jo, ka një problem. Këtë banalitet që shpjegon ti Bushat ngjarjet dhe fenomenet, unë do të thoja dy banalitete. Nuk do i thoja për të. Jo, mund të thuash patjetër. Që u mërzite me Fatos Nanon se nxorri nga lokali i bllokut para shumë viteve, okay, dhe krijoi një fushat. Ose tani je bën pjesë këtë djemë të mërzitur të bllokut, jeni ja 4-5 ju, se një nga ju është bërë kryeministre, ke zili. Po nuk diskutoj, nuk bie në këtë lloj niveli. Mund të thuash, jo, po nuk e mendoj kështu. Nëse unë them qendrim të qartë editorial, nëse unë them banalitete, njerëzit që na shikojnë qeshin me mua, nëse thua me ty se votuan ndryshe, nëse thua qeshur me ty se kanë votuar ndryshe njerëzit, po qeshin me ty që thua çdo 4 vjet duhet fitoj kryeministri që ka munale. Nuk thon fare, unë e marr përsipër atë. Ti thua edhe Berisha duhet fitoj si reformator dhe Rama duhet fitoj si reformator. Kushdo që bën ato ide që ka munale. Berishën 21 janar me Ramën kur bën kanabis. Dhe nuk kam je monument, o Çili. Nuk kam ndryshuar asnjë. Je monument. Unë nuk kam ndryshuar asnjë ide. Mua më vjen keq që njerëzit qeshin me ty se ka njerëz shumë subjekte, ka subjekte shumë më qeshararak në këtë vend. Për të qeshur. Secili zgjedh fatin e vet. O zotri. Secili zgjedh fatin e vet. Unë s'kam ndryshuar asnjë ide. Ka shumë njerëz. Po tash debatosh me mua, debatojmë një temë vete. Kur të duash. Unë njerëzit i gjykoj nga idet. Dhe kam një llogarik kërkimi lidhje me idet. Sapo lidhje me idet e mia më thuaj cilin ide kam ndryshuar. Kushdo që bën një projekt liberalizues e mbështes. Pik, kështu e mendoj. E kuptoj, e kuptoj atë. Kushdo që kthehet në një version punist nga ato të tuja, sapo dhe një shembull. Kushdo është një version punist nga ato të tuja e kundërshtoj. Kaq e thjeshtësh. Sapo dhe një shembull. Unë kam të njëjtin ide. Që nuk merresh me idet. Se ne po flisnim për, më thuaj, se ne po flisnim për idet, erdhe u ktheve që ore, në tagrin e njerëzit, jam pronar apo jam gazetar? Meru me ide, vet naftove që të shikojmë, që jam, ore. Nuk jemi gazetar, je pronar. Ke financimet e tuja okulte, ka 2-0, 0, po 0, po 0 do më thuash ti, si së them dhe unë 0. Jo, jo, po unë nuk ke financimet e tuja okulte, dikush është. Ke nuk di kush ti jep. Të marrësh kredi me emër tjetër. Ke reklamat. Unë nuk kam as borxhe në banka, as kredi me emra falso. Sipërmarrësit, as nuk bëj jetë falso, as nuk fshef jetën time. As jetën nuk e kam falso, as llogaritë bankare nuk i kam falso. Të gjitha të vërtetuara, të audituara nga numërat më të mia. Po të flisja kështu, do të thoja pikërisht. Njeriu, dëgjoj, që ka turp për atë që është, e ka shumë vështirë të bindi të tjerët. Po patë turp për atë që je, unë nuk do të dilja në televizor. Nuk e di për çfarë, nuk e di debat për Edramën, debat me një çetë. Nuk e di për çfarë ke fjalë. Po, po, po. Bën mirë që sa e kupton se të gjithë njerëzit e kuptojnë, ri pa merak. Pra nuk kemi kushtet e një momenti klasik që ka qenë, ku kemi politik ose aktor shoqëror dhe këtu e përfundoi, pronar ose aktor ekonomik dhe profesionist të medias. Hajtë diskutojmë, se do nuk e kam qartë që është kjo ratë, por është një gjë që është në
qytet në qarkullim. Si investigim nuk e filluar keq, po. Jo, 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 konstatim, konstatim, nuk është fare profesioni im. Si investigim është kjo? Fare, fare. Zoti Pushati, zoti Baze. Ç'i mendoni për këtë parashtrim në? Si për vetë kupervizon veten Jer Pushati, gazetar apo pronar? Nuk është gazetar thotë zoti Çili, zoti Pushati, zoti Baze. Padyshim si gazetar jo për të bërë në një krahasim më të madh, por aq sa njoh unë që besoj një vetë Çili, një nga gazetat më prestigjioze në Francë, Le Monde, ka edhe pronarët. Janë pronar edhe gazetarët. Pra është një grup mediatik që vendos lirinë e vet editoriale dhe ku pronar janë edhe ata që ushtrojnë zanatin e të shkruarit. Dhe ka një bos që ndërton avion anije luftarake, i cili është dhe pronar i një medjave të madhe Figaro. Pra, çfarë duhet të them me këtë? Duhet bërë diferenca se nuk do të thotë në gjë. Një gazetar mund mos jetë në një portal, por mund të jetë aksioner tek fabrika që i kanë lënë të parët. Ç'do të thotë kjo? Pra, problemi është, ne jo, kur flasim... Diferenca është, në falë që ndërpreva të kërkojnë ndjes, diferenca është që nuk është se nuk janë të, unë nuk thash pasur ose të papasur, se ka dhe gazetar të pasur, por e kanë njëkohësisht, e kanë biznes, edhe profesion dhe biznes një të nkotë, të dy janë legjitime. Kur je pronar nuk media, diskutoj, e ke dhe biznes nuk, dhe profesion. Puna është pse e fusim bisedën në këtë kontekst. E fusim bisedën, besoj unë, në këtë kontekst, sepse vim nga një debat i gjatë që këtu gjithmonë kemi pasur disa pronar dhe unë kur flas për pronar medias, për kë flas? Flas për pronarin e këtij televizion, flas për pronarin si e Top Channel-it, flas për pronarin e klanit. Do me thënë, dhe vim nga një shkuar që këta pronar kanë bërë biznese me qeverin, kanë marë fonde publike, janë ushqyer me të mirat publike, dhe për këtë qëllim, dhe për këtë qëllim, kanë prishur misionin e medjes të tyre. Median e kanë ngritur për të fituar tendera, për të fituar koncesione, për të fituar pallatën Tiranë, për të marrë kioskan Tiranë. Dhe mos bëjmë një konfondim midis ti profili pronari dhe nesër shumë nga gazetarët e MAPOS që jeni juve mund të mblidhen bashkë dhe të bëjnë 10 veta, të bëjnë një media të lirë dhe ata janë të lirë ta organizojnë si duan median e tyre. Por në qovë se do dali dikush, do shkoj ke zyra e kryeministrit, do bëjnë një media dhe në vartësit kësaj mediave do në ngrejnë 104 në Tiranë, ky është tjetër profil pronari. Dhe ideja që ngriti Çili është një ide që pa dyshim ha diskutim. Meraku që kam unë është që ne jemi mbledhur sot për të diskutuar raportin e medjave me Diramën. Unë për këtë kam ardhur, por nga çfarë statusi, doni... statusi flasim? Jam dakord që këtë jemi mbledhur, por nga çfarë statusi? Pa dyshim. Po atëherë nga... rrezojmë pjesën ndërmuese të medias në gjithë botën, zoti Çili, besoj. Jo. Drejtuesit e rëndësishëm të emisioneve në Itali, në Britani, janë pronar medjash. Pronar. Po është pronar. Po është ky tjetri që është afër ofensivë. Si ka tjetër? Autori italian që është shumë i njohur. Nuk ka rëndësi. Jo, jo, ky që është afër me emisionin e Nuk ka rëndësi. Harova. Vespa. Vespa. Bruno Vespa e ka emisionin e vet atë. Ne nuk mund të themi që Bruno Vespa nuk është gazetar, zoti Çili. Ky nuk është një model shumë i mirë, po shkosh deri në Itali, po mos i hym asaj. Jo, por kundër Vespa jeni mbledhur apo jo? Nuk duket. Jo. Unë doja vetëm të nuk kam asnjë problem, jam gatë të analizoj me të mirat dhe të këqijat që ka. E diskutojmë vetëm që thotë, e diskutojmë dhe këtë që thotë Çili. Po që se ne do të flasim, jo, nuk besoj sepse e di pse. Një herë tjetër, një herë tjetër ndoshta. Emi Pronar, Ylli Rakipi, Mero Baza, Andi Bushati etj. Kjo është tema ime. Kjo është biseda juaj. Jo, ka dy lloj prandaj ta thash. Ka gazetar apo pronar të shtypit që përfitojnë para publike, ka dhe njerëz që përfitimi është kategori cilësore, nuk është sasi. Po do të vazhdoj zoti Ylli me këtë temë, unë të shpjegoj dhe pse lindi kjo gjë. Kjo gjë lindi nuk po të marr rastin tim, po të marr rastin e zotit Baze. Rasti i zotit Baze, nëse ju e mbani mend,
në kod pushtetit Sali Berishës, nuk dilte më në asnjë televizion nuk lejoj. Dhe nuk shkruante dot në asnjë gazetë tjetër kur e kishte gazetën televizionit. Dhe sepse u ngrit ky rrethi ja, i pronarëve ja ndër tus koncesionare tjerë tjerë. Dhe pronarët e shtetit po deshin. I mbyllën, i mbyllën të gjitha mediat se mediat nuk i kishin më në shërbim publik. Statusi juaj, liria e kësaj dhe liria për ta bërë këtë gjë nuk e diskutoj fare. Unë vetëm e vura në duke si. Po, dhe unë po jo, kemi një grup të ri dhe qytet. E di si do të dalloja unë këtë? Unë po të shpjegoj, unë po të shpjegoj. Shkaqet janë shumë të arsyeshme, shqyr që lindi, prodhoj një liri. Jo, shkaqet. Tani çojmë çfarë po prodhon. Sepse më fal për paragjykimin, por unë e di pse e thua këtë ti. Se sot ka një konflikt, siç kishte edhe dje, të shtypit me kryeministrin e radhës dhe këtu duhet thuhet tani që nuk është konflikt i gazetarëve, po është konflikt i disa njerëzve që si pronar ka interesa ekonomike dhe këtu bëhet konfundimi i pronarëve që po ngrejnë pallate nga 100 kate dhe i pronarëve thuaj ti po deshe që e fitojnë me vetëm të vetmin zanat kanë ja, të shkruar. Dhe kjo besoj unë është një diferencë e madhe ja, për shembull, ti statusi tënd është përfaqësuesi i universitetit pronar i universitetit. Jo, un jam statusi im shumë i thjeshtë, yllim bëj. Jo, ke disa statuse vazhdon një vetëm. Këtë drejt i kesh mu. Po jo, nuk kam problem fare dhe nuk po, e kam dorë, e kam publike, po, po. Edhe është një inercie e me ja, cili është statusi? Un jam sipërmarrës në arsim që financoj dhe një media me paratë kujt? Me paratë mia, nga paratë e biznesit. Pra ju merrni paratë e biznesit të universitetit. Ai subvencionon i kaloni një media. Dhe ku është ky rast? Një media, një është ku është? Në cilin vend të botës një universitet, marrim Britaninë. Ose marrim Italinë. Vetëm duhet që për çfarë po diskutojmë. Do ta mbyllim këtu. Në cilin vend të botës ju e shihni rastin ku ka gazetë politiko-shoqërore etj., jo buletinë, në cilin vend të botës e shihni këtë rast? Se unë mësoj që edhe sigurt mos jetë rasti i pronarit të medias, nuk e di në këtë rast jeni ju. Nuk mos jetë është një rast normal. Bën pjesë ke pasionet e mia e financoj me humbje, pik. Pse? Për qef. Pse nuk më ndalon? Po jo, po unë kam pyetjen më tej të fundit. Nuk jam në fundit. Nuk jam botuar. Po jo, po jeni gjithmonë si rastis jeni gjithmonë me qeverinë. Më gjeni një njerëz. Më gjeni një njerëz sot. Tjetër temë se jam apo jo me qeverinë së. Është pronar si gjithmonë. Është pronar si punë çilit. Ka ndodhur këtë herët, ha. Dhe nuk fiton para publike. Ktu është problemi. Sot gjithë ndërtuesit kanë gazetë. Ktu bëj që po si ishte ndërtues nuk ke gazetë. Atëherë dhe prandaj deklarim. Prandaj unë nuk kam asnjë tender publik, asnjë privatizim, asnjë koncesion, asnjë pipi, fare asgjë nga këto. Kështu që ja ku jam dhe ti një universitet. Po universiteti ti merr paratë që nuk mund t'ja marrësh për t'ia kaluar një biznes tjetër me humbje. Kush e ndalon? Për çfarë arsye? Paratë mia. Të dhimë shqiptarët. Pse nuk e bën? Jo, më fal. Pse nuk e bën me studime? E bëjmë me studime. Mund të do bëjmë për universitetin e Çilit apo për Ramën dhe media. Ta lëmë këtë temë zoti Çili si një temë të rëndësishme. Sapo lançova sot një projekt kërkimor ke Instituti Pashkës, se duhet të flas. Edhe gazetën e boton Instituti Pashkës është e përditshme liberale, sipas ideve të mia non profit. Të dhënave të gazetarëve. Atyre që nuk janë të lidhura me kështu si se rezulton që edhe në një demonstratë që bën qeveria ju nxjerrni njerëzit. Jo, ne nuk nxjerrim njerëzit, ne jemi për më rezulton. Mos ti tani po bëk emision për çi janë disa çiler aty. Një çil i botos, një vetë çil universitet, çili çil i bazë gjë për këtë problem në arsim asnjë gjë. Se ju nuk ka disa status gazetar për çili. Zoti Bazë nuk është gazetar. Jo, gazetar pronar thash. Kjo që thotë çili nuk ka ndonjë të keqe. Përveç faktit që qofse do të duhet të përdoret si referencë për debatin publik. Në fillim, kështu ka qenë. Gazetarët kanë qenë pronarë. Më vonë, dhe kur tregu ishte konkurus. Më vonë hyrën biznesmenet për shkak se pikasin që mund të përdonin medin për korupcion. Dhe ajo që na ka ndodhur ne, dhe unë që mendoj është thelbi debatit për lirinë e shtypit në Shqipëri, aje nisi, për nuk është të tjerët bërë më pak gjire se Koçua. Ajo që ka ndodhur është që në Shqipëri është goditur tregu i shtypit. Domethënë, shtypi nuk është në treg. Në momentin që shtypi nuk është në treg, që nuk shitet paktën me vlerën e tij reale
Ne vazhdoi për një kohë gjatë. Ti ke pas gazet në vitin 95 dhe ke pasur 200 lekë të vjetra çmimin. Në vitin 2017 është prap 200 lekë të vjetra. Më thua një gjë që pas 20 vjetësh është 200 lekë të vjetra. Është një gjë ashtrekut, është një gjë për shkak se biznesi hyri në gastari. Atëherë kjo mora biznesin. Se kjo duhet të sqaruar mirë për njerëzit. Drejt shumë. A dhe ata që ishin, dhe unë kam hapur gazetën në vitin 99, se s'kisha ku të shkruaja, nuk kisha më ku të punoja, nuk s'kisha ku të vija. Mi po isha i varfër, dhe kam bjetuar, gati me budalloj që kam bjetuar në tregun e shtypit, me marëzirat, më tani nuk i kujtoj do të bëse si kam bjetuar gazeta, pse? Për shkak se hynë elefantët brënda, dhe në qofë sa i fiton dhe 1 milion euro në vitë, nga qeveria, ato 1 milion euro së më sënante, të meri që të gjojë nga qili, është të jam donator për shtypin. Donator do të thotë, Çili më shkatron më tregun e shtypit, nuk është më konkurrent, e shet gazetë 200 lekë, nga detyrua dhe mund të ashtes 200 lekë, detyrua dhe ashtes... Unë është 500 lekë. Po, që shumë si ka? Dikur. Është një gazetë e sponsorizuar. Problemi është që ne të kemi një shtyp që të jetoj me produkt në vetë. Televizionet të jetojnë duke shitur produkte televizive dhe të marrin reklama në proporcion të drejt me vlerën që kanë. Tregu jonë televizive është mbi vlerësuar, reklamat janë informale janë më të larta se që meriton tregu i shtypit. Shtypi shkruar është pothuajse i shkatruar dhe fenomeni i ri që thot Çili tani, i gazetarëve që kanë mundësi të jenë pronar të medjes elektronike përgjithsisht portaleve, unë mendoj që është një nga fatet e mëdha për lirinë e shtypit që teknologjia na hoqi problemin me Irfanin, me Koçon, me Yllin Droqin, me nuk po i them me kuptim negativ, me biznesmenët që ndryrin në shtyp dhe s'kishte fuqi. Tani kostat kanë rënë. Në bota e internetit është më lirë dhe çdo gazetar ka mundësi të bëj medin e tij. Unë mendoj që është fenomen pozitiv që Bushati ka mundësi të ketë medin e tij. Unë të kem timen, Zhej të ketë veten. Mendoj që po vjen koha e individualiteteve në për të mbijetuar në teknologjia ka bërë vetëm dhe ende jemi larg të qendrës konkurrent. Për herë të parë këto 2-3 vitet e fundit, unë arrit të nxjerr lekët nga reklama, të cilat nuk janë reklama shtetërore, që janë reklama tregu, nga të huaja, ndërkombëtare, për shkak të botës internetit. Nuk nxjerr dot asnjë lek për shtypin e shkruar. Është katastrofë, është jashtë tregut. Është jashtë tregut, është drejtë, është drejtë për shkak të. Ky është fenomen në Shqipëri. Fenomeni pozitiv është pikërisht ai që thotë Çili. Ai ndoshta thotë në kuptim tjetër, por është shumë pozitive që tani një njerëz që është gazetar nuk është detyruar të jetë në botë të administrojë. Ka edhe pa negative, s'ka problem. Theni një kuptim tjetër. Unë e dha neutrale. Gjë pozitive është